Mirë se u gjejmë të dashur miqtë e emisionit, familja jonë, faleminderit shumë që jeni bashkë me neve, çdo të shtundet të diel në ora 17. Faleminderit shumë me që jeni pjesë e bandashme e familjes sonë të madhe dhe ne si gjithmonë mundohemi që të sjellim informatat më të reja dhe të fundit të shëndetësisë dhe mirëqenies sonë. Sot në emisionin familja jonë kemi servuar shumë tema të cilat do t'i trajtojmë me shumë mysafir të cilat do të vinë në studion tonë. Emisionin do t'a nisim me doktoreshen Emirjeta Bajrami, neonatologë, me cilin do t'flasim për fëmijet prematur, fëmijet e lindur para kohe. Çfarë mund t'a shkaktojë një shtatzani të ketë një lindje të parakoshme? Si trajtohen këta fëmijë? A ka pasur raste që kanë lindur fëmijë me COVID-19 në këtë klinikë dhe si janë trajtuar? E shumë përgjigje tjera do të marrim nga doktoresha Emirjeta. Ndërsa me shëndritje do të flasim. Me ne do të flasim për fushatën e kundrejt të ndërgjecimit mbi kancerin e qafës së mitrës, ndërsa te rubrika magjike atun kam të ftuar Vanesa Sadiku, një këngëtare shumë e mirë e vogël, e lezetshme dhe me zëpërpres që të dalë në skenë. Që kish followers sa më shumë se on Vanesa. Unë shpresoj që Vanesa të më bëjnë tag në një foto dhe të më shtohen followersat, sepse është një vajzë shumë e ndjekur me një zë shumë të mirë. Ndërkohë jo vetëm kaq, ka edhe shumë rubrika tjera, mysafir të tjerë, ju e dini që çdo të shtun me shumë kënaqësi e realizoj rubrikën të Crime gratë në biznes, unë sot kam të ftuar një zonjë e cila menaxhon një restorant. Për çfarë restoranti, çfarë ushqime ka dhe krejt çdo gjë rreth biznesit saj, do ta kemi të ftuar zonjën Edita Logja në studio. Unë dëgjova që kish sjell edhe tortë, kështu që do të jemi krejt këtu. Kam tortë, nuk ju ik torta juve. E para se të vazhdojmë me rubrikat e mysafirëve tanë, është koha të falenderojmë sponsorët tanë, bashkëpunëtorët e emisionit Familja Jon, që janë bashkë me neve edhe në vitin 2022, pa cilët ne nuk do të ishim bashkë me juve. Faleminderit shumë që keni besuar familjes tonë dhe faleminderit shumë që së bashku me neve po bëhemi një familje edhe më e madhe. Po fillojmë me fabrikën e mobileve Graniti, e cila është kujdesur për studion tonë në secilin detaj. Pa dyshim po vazhdoj të buka tonës, që është buka ime e preferuar edhe gjithë familjes ime, me qënë se gjdo e nuk mungon në shujtën e mëngjesit dhe është të përshtashme me gjdo lloj ushqimi, Sara, me të vërtetë. Ndërko është qumështoria Vita me produktet e tyre të shumta e duke përfshirë të produktin tim të preferuar përveç qumështit e kosit e jogurtit është Bella Vita, një prej produkteve që unë dhe fëmijët e mi që kemi qenë këto ditë në karantin kemi përdorur çdo ditë, sepse është shumë e shishme dhe freskuse. Edhe për fund, por jo më pak e rëndësishmja, është Natura Terapi me produktet e tyre bio, të cilat janë suplemente bio dhe jipën e trajt të solucioneve të kapsulave dhe së fundi ka një ofertë fantastike që me vlerjen e 2 diabetol forte, ato përfitojnë 2 produktet e tjera nga Natura Terapi. Ndërkohë është koha të vazhdojmë me mysafirin tonë të parë, doktoresha Emirjeta Bajrami dhe do të flasim për fëmijët prematur. E miqtë e emisionit Familja Jone, para lajmërova në fillim të emisionit tema dhe mysafirët cilë do të kemi sot që kemi përgatitur për juve prej orës 17 deri në orën 18:30, e thashë do ta nisim me një temë për foshnjët e lindura para kohe apo fëmijët prematur, me temë cilën do ta diskutojmë bashkë me doktoreshën Emirjeta Bajrami, e cila tashmë është në studio me mua. Mirëseri dhe doktoresh. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë me qenë me ne. Faleminderit për ftesën. Para se të flasim për fëmijët prematur, megjithëse do patjetër do ta prekim edhe pjesën e fëmijëve prematur dhe COVID-19, po do të shkojmë kështu gradualisht prej një shtatzanie. Pse doktoresh mund të shkak ose më mirë të themi çka mund ta shkaktojë një shtatzani ose një lindje të parakoshme? Lindja e parakoshme është lindja e cila ndodh prej javës 22 deri në javën 37. Këta fëmijë janë mjaft të rrezikuar varësisht cilën moshë lindin. Java 22 deri në javën 27 është vështirësi edhe mbijetesa e tyre, mirë po llogaritet si lindje, ndërsa nga java 27 deri në javën 32 kanë vështirësi për mbijetesë, mirë po ka foshnjë që mbijetojnë shumica e foshnjëve prej javës 27 deri në javën 32, mandej prej javës 32 deri në javën 37 llogaritet si late preterm, do me thënë është prematuritet, mirë po me mundësi mbijetese dhe pasojat janë pak më të vogla. Mirë po, vetë shtatzania e cila është përfundu para kohe, është fëmi i rezikuar, do me thënë gjitha sistemet e organeve jënë sistemet të rezikuara, që nga truri, sistemi tretjes, gastrointestinal, do me thënë, mandi veshkët, mushkrit, syt, e kështu me ra. Do me thënë, gjitho foshnje e lindur para kohe është foshnje me rezik të lartë. Si në zhvillim, andej edhe në mbarvajtje të jetës, psikike, psikofizike, janë fëmijë më të rrezikuar.
foshtje të cilat lindin para kohë, janë për shkak të shtazanive të rrezikuara, është shtazani të rrezikuara nga ana e nënës dhe nga ana e foshnjës. Nga ana e nënës, do me thënë mundin me qenë nënat që lindin shumë të reja në moshën juvenile, nënat të cilat kanë probleme shëndetësore të ndryshme, si dhe nënat në moshë më të shtyrë të cilat dojnë të lindin fëmi. Atëherë ato janë të rrezikuara, si dhe shtazanit të cilat janë me binjak ose binjak ose trenjak, atëherë dhe ato jenë shtazanit të cilat mundin me qenë të rezikuara që të lindin para kohë. Por jo gjdoherë? Jo gjdoherë, dhe me thënë, këto jenë vetëm rezicet që mundin. Nga njëherë krejt shkon mirë, po mandej diçka ndodhë në fund edhe mundet me lindë para kohë. Edhe infekcionet e ndryshme, infekcionet e nënës sidomos jenë shumë të rezikuara për lindjet para kohë. Ato lindjet të cilat stimulohen vetë që të dilatohet nëna dhe të lindë para kohë, ato sidomos jenë më të rezikuara që kanë, do me thënë, infekcione ato bebe. E përmendë shumë mirë që ka raste kur shkaku i shënditit nënës që është keqësu diçka gjatë shtazanis, është dashur, po e themi qëllimisht, të ndërprejë shtazania dhe të tentohet të shpëtohet foshnja jashtë barkut nënës. Zakonisht prej cilës javë guxojmë ta marrim këtë vendim për me shpëtu nënën dhe njëkohësisht me tentu me shpëtu foshnjën? Ajo varet krejt nga shëndeti i nënës. Nëse normalisht që shëndeti i nënës është parësor nga ndihmë foshnjës, mirë, po prej javës 22 thashë që është lindje. Mbjetesa, do me thënë, sa më shumë që shtyhet një lindje, edhe një ditë nëse shtyhet, atëherë mbjetesa e saj foshnjë ka shansë më të mirë për me mbjetu. Do me thënë, sa më gjatë që shkon pjekuria e foshnjës, shansat më të mira janë me mbjetu. Këto nuk e vendosim na, atë e vendosin gjinekolog, të cilët e shohin edhe për cilin gjdo minut shëndetin e nanës. Atëherë, kër e shohin që mundet mu reziku jetë e nanës, janë të detyruar të ndërpresin shtazanin para kohë. Atëherë ne meremi me beben, atëherë ne meremi edhe pasi të lindë para kohë beba, janë disa faktor të rezikut që munden që e bëjnë një bebe me mbjetu ose mos me mbjetu, me pas pasoja ose jo. Munden me qenë gjakderit në tru të cilat janë mjaftë të shpesht atë të bebe të lindura para kohë, të cilat mandej e rezikojnë edhe mbjetesin, po edhe mbarvajtjen e jetës edhe të kualitetit jetës asaj foshtje. Nga njëherë janë disa probleme tjera të trurit të cilat i që regulojnë që elizat për migru, për më pjekë korja e trurit, për inteligencën e asaj foshnje, dhe me thënë, këto krejt bëjnë që një bebe mos me pasë shumë të mirë jetën në pasë mbjetesës. Dhe me thënë, kjo është reziku. Nga njëherë, për kunder gjakdjedeve, për kunder nuk komplikohet dhe mbjeton edhe shkon mirë. Mirë, po nga njëherë nuk shkon si duam një dhe. Zakonisht tek fëmijët prematur apo fëmijët bebet e lindura para kohë bëhen edhe shumë kontrolla. Një ndërto jeni edhe ju pjesë e stafit në QKK ku bëhet edhe ekzaminimet e kokës dhe trurit. Tregona pak doktorish, a mund të adin ju qysh në ditën e parë që si do të shkojnë barvajtja e zhvillimit trurit tyne? Qysh në ditën e parë nuk mund të adim, mund të kontrollojmë të shohim a ka gjakdedhe apo nuk ka. Thash që të fëmijët e lindur para kohë janë shumë të shpesht a gjakdedhe të shkallës parë dhe të dytë, mirë pa ato zakonisht nuk lënë pasoja. Ndërsa nëse është shkalla më nalt e gjakdedhes, mundësia e pasojave është më të madhe. Ne e bëjmë në klinikën tonë ultrazërin e kokës edhe për cilin e bebës. Nëse veç ka atëherë i bëhet pas një jave, shikohet apo a janë ventrikujt të dilatuar, si ka shku dhe me thëmë barvaj tjetrurit. Edhe për ne, për me dhe një informatë shumë e vështirë, për shkak se gjithmonë duhet vetëm ta për cilin. Edhe kur spjegohet është një rrugë e gjatë pa fund, gjithmonë i thojmë prindve, duhet vetëm e për cilin. Vetëm e për cilin nuk ndërhyet asë gjë, duhet vetëm e për cilin atë bebe si po shkon. Ndërsa nëse diçka ka mandej, o së gjerin ventrikujve, atëherë konsultohemi me mjekët adekuar. Këta fëmi, zakonisht vendosen në inkubator, edhe qëndrojnë, a duhet të aplotsojnë 9 mujorshin, apo varsisht edhe për zhvillimit? Varsisht sa përparon foshnja, sa i duhet me qëndrojnë inkubator, qëndrojnë inkubator. Inkubatori e bën, dhe me thënë, e ka lagështin, temperaturën, që është optimale për me mbjetu ajo foshnje. Përveç inkubatorin,
inkubatorit, kemi edhe mbështetjen respiratore, mandej mbështetjen me vija venoze, dhe me thënë, krejt ato sende, mandej krejt këto gjera në inkubatorin ndihmojnë bebës. Mirë po, foshnja duhet me qëndru në inkubator si mjedis, më adekuat, më i përshtatëshëm në krahasim me mitrën e nanës, me barkun e nanës. Dhe me thënë, inkubatori është vetëm si mjedis që imiton pak a shumë barkun e nanës. Edhe rrënë disa të konsiderohet që mjaftushëm është po, pjekur, më vashësisht sa i bën ball jetës jashtë inkubatorit, ne i ofrojmë edhe mbështetje respiratore, mbështetja më e rëndë është në respirator, mandej në CPAP, kur kalon në oksigjen kask dhe në aer ambienti edhe kur e shohim që mundet mu ambientu në aer ambienti edhe jashtë, në ambienti jashtë, më atër ofrojt afër nanës edhe qëndron afër nanës. Zakonisht stimulohen gjitha nanat, jo vetëm ato me fëmijë prematur, po të gjitha ato që lindën për gjithanje. Në këtë rast edhe fëmijët në inkubator edhe fëmijët prematur ushqejnë me qumsht të nanës. Preferohet, do të thënë, ushqimi më i mirë është qumshti i nanës që nga dita e parë, edhe pse lind bebe premature, fillon të ushqehet. Normalisht me pak mililitër, një herë 0,5 mandej 1 mililitër, po ajo nanë stimulohet me dhongji, do të thënë me stimulogjinin edhe me prodhuar qumsht, mandej edhe kur e shoh bebën që po përparon, mandej me qumsht të nanës ushqehet edhe ajo. Zakonisht munden me edhe prej nanave tjera që duan të japin qumshtin për me ushqy. Te ne nuk kemi këto problemet që nuk dojnë anat me dhonë qumshtin, i shohin bebet e sëmura dhe vetë janë të gatshme me dhonë qumshtin për ato bebe për me ndihmu, se dhe beba e vetë ishte në gjendje të ngjajshme. Zakonisht, ku donë që kjo ose klinika duhet të jetë higjina në maksimum, por aty është diçka që bie në sy shumë higjina dhe mos lejimi pjesëmarrjes së familjarëve, sepse gjithmonë është një reporti që respektohet më shumë të kjo, për shkak që shumë lehtë mund të infektohen këta fëmijë. Higjina është shumë e rëndësishme për mbijetesën e foshnjave premature, për shkak se këto foshnje nuk kanë forca të mbrojtëse dhe nuk mund ta mbrojnë organizmin e vet, e kanë shumë probleme tjera, ju mjafton edhe një infekcion për me zvoglu mbijetesën të këto foshnje, ose s'mund shmërin dhe mandej pasoja të këtyre foshnjeve. Për këtë arsye dhe nuk lejohen shumë familjarët të frekuentojnë në njësinë intensive. Lejohen prindrit e foshnjes dhe mjafton aty. Nana edhe babi i foshnjes lejohet të mirë, po përshkak tani në kohën e pandemis nuk i kemi leju babet përshkak të mundësisë e bartjes virusit. Mirë, po normalisht në kushte normale, një kohë sa ishim më lirë, lejohen baba të vizitojnë foshnjët e tyre të smura. Ndërsa tani për shkak të pandemisë jo. Krejt është për shkak të forcave të ulta imunitare të foshnjëve të lindura para kohe. Këto edhe tani edhe gjithkund në botë sepsa dhe infekcionet e fëmijëve e zvoglojnë mbijetesën edhe rrisin smushmërinë e foshnjëve. Për këtë arsye ne jemi shumë të kujdesshëm, sidomos në larjen e duarve, larjen pastërtine, pajisjeve, do me thënë këto janë shumë të domosdoshme për mbijetesën e foshnjëve. Pikrisht për këtë e hapa temën e higjienës, sepse jemi ende në pandemi dhe jemi duke u kujdesur shumë, madje bashkë në këtë kohë kur po flasim është edhe një val tjetër e cila po pritet dhe vetë se ka filluar e variantit më të ri të COVID-19 apo koronavirusit, edhe tregom prej ditës parë pandemisë deri më tani që po flasim ne, a keni pas ose a keni pas shumë foshnje që kanë lind me COVID ose që kanë marrë infeksionin sapo kanë lind? Në klinikën tonë kemi pas foshnje që kanë lind nga nana që kanë qenë smura me COVID, siç është edhe njoftuar, foshnje që kanë rezultuar me njëherë pozitive nuk kemi pas. Zakonisht foshnje që kanë rezultuar pozitive kanë qenë foshnje që kanë shkuar në shtëpi, mandej nga antarët e familjes janë smur. Zakonisht këto foshnje kanë qenë më shumë më të mëdha se një javë, do me thënë kanë rezultu pozitiv, mirë po jënë trajtu dhe nuk kem, do me thënë ka shku mirë trajtimi e tëre. Do me thënë edhe të ne
kjo dhe vala e pandemisë ka qenë e njëjtë siç dukun çdo klinik, edhe ne kemi pas foshnjë të smura. Foshnjët edhe pse janë të smura, nuk kanë pas simptome shumë të mëdha, kanë kaluar me bronkiolite të ndryshme, me bronkiolite dhe janë trajtuar, domethënë bazë gjendjes klinike. Domethënë doktoresh nuk ka lind, nuk keni pas në raportin e juaj fëmijë që kanë lindur pozitiv, por që janë ardhur pozitiv ose nga shtëpia ose që janë infektuar nga familjarët, mandej, po, domethënë masi që janë liruar prej spitalit. Masi që janë liruar prej spitalit. Edhe pse në botë ka pas raste që është transmetuar virusi, normalisht është virus i madh që normal nuk e kalon placentën dhe nuk kish dasht mos e mur beba më një herë pas lindjes. Mirë, po ka pas raste në botë që janë raportuar që kanë rezultuar pozitive më një herë pas lindjes. Disa raste kanë rezultuar që edhe në placentë kanë gjetë virus, grimca të virusit, mirë po te ne kanë, domethënë, shumica e foshnjëve që kanë lindë nga nënat e infektuara kanë rezultuar negative dhe nuk kanë pas probleme shëndetësore. Ndërsa ato që kanë rezultuar pozitive kanë qenë pranimet prej shtëpisë. Zakonisht këto ndodhen kur shpesh shkojnë e bëjnë një mledhi për gëzimin e bebes. Në fillim ashtu ka qenë. Unë jam shumë kondër këtyne gëzimeve. To janë individuale, si me ndonjë njerës të unë nuk i. Mirë po, në këtë kohë pandemie është mirë me qenë shumë të kujdesshëm. Shumë të kujdesshëm, sidomos në mledhimet familjare. Edhe smundshmëria në përgjithësi ka qenë përshkak të mledhimeve familjare. Po. Megjithse e përmendet që nuk ka fëmijë të cilët kanë lindë me Covid, po duhet ende për shikuesit, megjithse Covid-19 vazhdon të jetë shumë i panjohur dhe studimet ndrojnë madje çdo orë, se jo çdo ditë, po prapse prapë ende nuk ka studim që dëshmon që Covid-19 bartet prej nënës përmes lindjes normale ose cezariane. Ende nuk është vërtetuar, kështu që nënat me Covid nuk duhet stresohen, do ta marrin lindjen si proces shumë normal, sepse nuk e bartin tek foshnja, vetëm nëse e bartin pastaj. Si organizëm janë më të dopta dhe më vështirë për përballen me virusin, mirë po procesi i lindjes nuk ka me shku njëjtë dhe nuk ka me pas shumë problem për foshnjën. Edhe nanët të cilat kanë përfundu me fatalitet, vetëm kur ka pas dhe me thëmë problem foshnja për shkak prematuritetit të thellë, që ka përfundu dhe foshnja për ndryshe, edhe nanat që kanë përfundu me fatalitet, foshnjat kanë bjetu kur ka qenë mirë me javë gjestative. E përmendet doktoresh që keni pas foshnje me COVID-19, me gjithse jo prej atyre prematurve që kemë të fona. Si keni trajtu? A ka qenë gjithçka çka ju nevojitet? Po, është njëjtë, kjo është smundje virale, nuk trajtohet me antibiotik, do me thënë, kanë qenë simptoma si kur të të rriturit, me bronkiolite, me rinite, nuk i kemi mbajtë edhe gjatë në spital, do me thënë, qysh si ka qenë smundja, ashtu edhe është trajtu, nuk ka pas nevoj të trajtohet me antibiotik, nuk është superinfektu me pneumoni, nëse superinfektohet, duhet të trajtohet me antibiotik, do me thënë, infekcioni bakterial, për ndryshe nuk kemi pas aso rase. As një prej tyne, po. As prej fëmijeve që kanë qenë të shtrun, po e them kushtimisht se fëmijët që janë të shtruar në neonatologji nuk janë infektuar mandej me virusin COVID. Ne nuk stafi nëse është i infektuar me COVID nuk vazhdon punën, kështu që nuk kemi pas asnjë foshnjë që është infektuar te ne me virusin COVID. Edhe pse qëndrojnë bebet foshnjët premature te ne, nuk infektohen nga ne se ne jemi shumë të kujdesshëm, mbartim maska, i kemi dorzat, kështu që jo, nuk është infektuar asnjë. Tregom si po e menaxhoni, se po vazhdojnë të jemi në pandemi, si po e menaxhoni rastet e nanave me COVID dhe duhet ta merrni çumshin e tyre? Si funksionon? Nanat me COVID kanë drejtë të japin foshnjës qumsht, për shkak se virusi COVID-it nuk e kalon barierën e qumshtit në qumshtin e nanës. Kështu që ato nana e kanë sjellë qumshtin, zakonisht familjarët e kanë sjellë qumshtin, për shkak se nana mos me ardhë me shpërnda. Nëse nana ka qenë e smurë, ka qëndru në shtëpi, e kanë pru familjarë qumshtin, ose edhe kemi ushqime qumsht formullë, ose me nana që kanë donore të qumshtit, nuk kemi pas kështu probleme për me pas
për nanat që kanë sjellë qumshtin, ose kanë sjellë familjarët, mirë po foshnja ashtu shqy normalisht, nuk ka pas probleme. Do me thonë, doktoresh, nga kjo që sa po thatë, nuk kuptohet që ka shumë raste kur nana shkon në shtëpi, megjithëse foshnja duhet të trajtohet. Nuk qëndron nana... Nëse nana është COVID pozitive, nuk mundet me qëndru me infektu dikën tjetër. Më mirë është me qëndru në shtëpi, ndërsa qumshtin me dërgu, me ekstrahu nga gjirje dhe me dërgu mandej me ushqy bebën. Bën edhe beba më ushqy me qumsht formol ose qumsht nga nëna tjera të shëndosha, ndërsa nana mos mi reziku nanat e tjera. Me siguri ka shumë nana që kanë vullnet të japin? Po, nanat shqiptare kanë vullnet me dhonë qumshtin e gjirit, përshkak se ju te pranë se foshnja nuk ushqyjet me atë sasi sa ka nana qumsht, këtër që nanat kure kanë edhe foshnjën e smurë në spital, janë shumë të gatshme me dhonë qumsht. Me që e përmende këtë pjesën e sasisë dhënjës e ushqimit, qoftë qumshtit gjinit apo qumshtit artificial, me sa e di, varësisht prej javës që ka lindë e foshnjë, po shtohet doza ndryshe... Nga javët gjestative dhe nga gjendje, foshnjës fillon të ushqet, ne themi minimal enteral, minimal 0,5, 1 ml, ma ndi vazhdon duke u rrit, varësisht nga mosha, për shembul, kur është foshnja me e vogël, gjdo 3-tin ratë që në rritet 1 ml, krejtë më varët sa është, sa i përbalon foshnja, sa e tretë ushqimin, përshkak se dhe trakti gastrointestinal është i papjekur për atë arsy, dhe me thënë gjithmon duhet të kemi kujdes e i kemi dhe smundjet që janë për atë lojtë foshnjeve, dhe me thënë kur foshnja është e lindur para kohë është enterokolitin nekrotikans që është smundje e zorve që është shumë e shpesht, duhet të kemi kujdes, mos të ushqim foshnjen shumë, që mos të kemi mandi komplikime të këti loje. Po dalim pak të shëndeti për gjithshëm e këtyre foshnjave, po largohemi prej Covidit, me gjithse është lajmi mirë kjo që sa po e thatë që nuk ka foshnje që kanë lindë me Covidit dhe janë trajtu të gjitha mirë dhe remesat. Po dalim të shëndeti për gjithshëm, qka u rekomandohet prindërve sa po të lirohen fëmijet e tyre të lindur para kohë, por të qëllit e kanë marë vetën? Fëmijët e lindur para kohë, kur i lirojmë në nga edhe kur lindin, dhe me thënë e kemi informatorin me të cilin i informojmë prind për pasojat e mundshme, ne gjithmon shpresojmë që mos tjena ato pasoja, mirë po pasojat janë si në të gjitha sistemet, si në sistemi nervor qëndror, mandesh, retinopatia e prematurit, me të cilin kemi pas me aptushën probleme dhe më herët. Mirë po tani e kemi zgjedh pak më mirë, e kemi zgjedh këtë problem, i kemi oftalmolog të cilet miren me këtë qështje. Është me rëndësi për prind të jenë të kujdesëm që ti dërgojnë e vizita të regullta të oftalmologu, të otorinolaringologu për procesin e dëgjimit. Nga njerë munden me pas problem edhe me procesin e dëgjimit, me procesin e tretjes. Normalisht këta fëmi së muren më shpesh prej smundjeve respiratore për shkak se ato mushkrijen të papjekura, janë përbald me një me shtypje të ndrysh me gjatë mbjetesës e tyre që i vendosim ne në respirator ose në CPAP. Kjo kretë më varët si ka vazhdu jeta pas lindjes edhe pasojat jonë dhe me thëmë varësisht me problemet që i ka pas foshnja pas lindjes. Ma ndi këto foshnje jonë të ekspozuara më shumë dhe infekcioneve të ndrysh me forcat imunitare jonë endet të papjekura si gjdo sistem tjetër. Dhe me thënë, gjdo sistem është më shumë i prekur në krahasim me foshnje të lindura me kohë. Kjo imuniteti ose kjo mundësia infekcionit më të letë, sidomos të sistemi respirator asgjatë, për një moshtë saktuar, apo e merë vetën sa po fëmija fillon të shqiet? Zgjatë edhe për një kohë të saktuar, zgjatë disa vite, nga njëherë, po, krejtë më varët nga organizmi ati fëmi, shpesh i vrejme dhe mosha pak më të rritura që kanë probleme, po më të shpesht atë traktit respirator.
Prandaj edhe këtu po ndalemi edhe po i këshillojmë gjithë këta prind që kanë fëmijë të lindur para kohës, domos të ruhen edhe prej Covidit, sepse të ruhen edhe prej Covidit, të ruhen edhe prej gjitha smundshmërive tjera dhe nëna ta përcjell shtazanin ti bën kontrollat me rregull te ginekologu që mos të vijë deri te lindja para kohe, edhe kontrollat e rregulla dhe para ndalimi i infeksioneve sidomos të nënës, të cilat barten edhe nga baba, duhet domethënë një çift të jetë shumë i kujdesshëm që mos së lind foshnjë para kohe. Mirë, po nga njëherë është e pashmangshme, kështu që ne merremi me këto problema, me këtë problematikë. Po. Ka shumë kemi trajtuar edhe në emisionin ton, fëmijë të cilët kanë lindur para kohe, nana të cilët kanë ardhur dhe kanë refyer dhe kanë treguar vështirësitë të shumta dhe atë stresin e kontrollave, se kontrolla i bëjmë të gjithë edhe fëmijëve që nuk lindin para kohe, por megjithatë është një stres më ndryshe. Fëmijët e lindur para kohe kanë më shumë kontrolla se kanë kontrolla edhe te oftalmologu, te ORL, te neurologu pediatrik. Tash disa follow-up kemi mi bë edhe ne në klinikën e neonatologjisë, mirë po duhet të bëhen sidomos kontrollat neurologjike, nga njerë e gjetë për shkak se duhet të vazhdohet kontrollat të shohim sa është arrit pjekuria e korës së trurit, se prej sa i varet jeta mandej si ka me vazhdu, a ka me mësua e fëmi, si ka me qenë në krasi me gjeneratën e vetë. Ka me pas nga njëherë ngecje, shumice e herave ka nga njëherë ngecje, kretë në varet sa i avgjës ative ka qenë. Mirë po nuk duhet edhe t'i sforcojmë këta fëmijë shumë dhe duhet domethënë t'i përcjellim sa shkon pjekuria e korës së trurit këtyre fëmijëve. Ndërkohë, kur shtatzanit që i përmende më herët, sidomos ato të cilat kanë dy ose më shumë foshnje brenda një shtatzanie, a ka gjasa, a ka ndodhë, a ka rase kur prej aty në dy ose më shumë fëmijeve njani ka qenë më shpejt e ka marrë vetën e ka rritat pjekurin e organeve? Kjo këtë mbarët nga se cili organizem veç e veç. Ka raste kur njëri foshnje dhe vdes, në brenda në mitë, ndërsa tjetra vazhdon bjeton edhe jeton sa më gjatë që mundet me mbjetu. Tani e kemi pas një foshnje dhe me thënë sot lindi që njëra ka vdek, ndërsa tjetra ka vazhdu diri një avën 33. Sa ka vazhdu qarkullimi i mirë, ne i thojmë fluximetria mirë e bebës, ka zgjat shtazania, kur është pa që është në rezik edhe kjo bebe atë e ndërpite shtazania edhe kjo bebe pritet me mbjetu, normalisht është 33 javë. Është mirë, dhe me thënë. Ka shumë rase të tiba. Edhe gjërat që janë të nevojshme për atë kohë mirë, po pritet me mbijetu normalisht. Po, sepse ka gjendjen e përgjithshme të mirë. A do t'a lehtësonte pak punën e krejt neonatologëve dhe krejt sistemin që kërkohet sikur të bëjë një screening test general i këtyre foshnjeve? Screening test për foshnjet lindur e premature nuk ka. Screening gjithë janë për disa smundje të ndryshme. Retinopatis, të dëgjimit. Screening gjithë janë të mirë se ardhura për shumë smundje, po ende nuk i bëjmë. Sidomos për hipotireoz, për smundje, për glukogenozat të ndryshme, janë të mirë se ardhura, po ende nuk bëhen. Ato duhet të mirët ministria. Kanë qenë disa iniciativa që janë marë, por nuk kanë përfundu. Kjo nuk është Po, hende nuk është, po shpresojmë që të bëhet, po shpresojmë që ka mu bëhet. Po është shumë e nevojshme. Ne i rekomandojmë prindve në lëshim që duhet t'i bëhet screeningu për hipotireoz, a duhen t'a bëjnë as duhan, ma ndi është në dorën e prindve, përshkak se nuk mund t'a marim atë përgjegjësi që mos t'ju tregojnë. Po, pikrisht kjo emision, pikrisht intervista me juve dhe intervistat shumë të që bëjmë rreth temave të tila, janë një fushat vedisuse pikrisht për këta prind të cilet duhet të vendosin dhe të bëjnë një vendim të drejt. A mundesh nga puna juaj disa vjeqare, a ka ndryshu? Për fëqet e lindra para kohe, si qka duhet të ndërmarim, është kontrolat e regulltat e ginekologu. Kontrolat shumë të regullta, po të jetë ajo nan e vizituar mirë të ginekologu dhe i parandalohen infekcionet e para lindjes, atëherë edhe mbjetisa është ma e madhe. Dhe me thënë, screening ose parandalimi i lindjeve para kohe është kontrolat e regullat e ginekologu, shënditi i mirë i nanës e fëmis, edhe, dhe me thënë, shtatzanit në kohën optimale, dhe me thënë, bimoshën 20 vjeqare dhe mandi dherin 20.
Po, ju ndeshta me ditë, si pas juve, sa keni ndalu ngritjet vedisimit të prindërve rreth kontrolave që rekomandohen, se e tha që a vendosin me e dërgua jo është vendimi tyne, po a ka vedisim të mirë në këtë pjesë shëshnia jon, a janë të regullt në këto mirë të regullt në kontrola ginekologike nuk është në domenin tim të them, ndërsa si përqindje e foshnjeve të lindura para kohë është mjaftushëm përqindje ma dhe foshnjeve të lindura para kohë. Si përqindje nuk mund Jo, e pa da fjallin, po e konkretizoj edhe njerë pytjen, doktorish. Foshnjet të cilat lirohen nga hospitalizimi si prematur dhe janë mirë, rekomandohen javë pas javë kontrolat që ja shkruan e jo të oftalmologu, të orëlëja e tjera e tjera. Sa është vedisimi i prindve, a i bojnë këto kontrola? I bojnë. I bëjnë. I marrin seriozisht. I marrin shumë seriozisht, se kur është punat e fëmijë, sicili është i ndihshëm. Normal që varet edhe nga kushtet ekonomike, edhe të asoj familje, po askush nuk don që fëmija vetë i mbet me pasoja, ose mos t'i zhvillohet, ose t'i vdes më një mosh më të hersh me mirë, po si prind janë mjaft të vedisuar. Edhe ne flasim me prind, mirë po si prind e kanë dashurinë mjaftueshme. Ndaj fëmis. Normalisht që më varet edhe nga gjendja ekonomike shumë. Po, me gjithë unë, këtë gjitha ta që më nëndë gjoni dhe ata të cilët nuk e kanë shumë të mirë gjendjen ekonomike, po thuaj se të gjitha këto shërbime ofrohen në institucionet shtetërore, qoftë në klinikën neonatologike, qoftë në klinikën ginekologike, qoftë në klinikën pediatrike, apo edhe në qendrat e mjekësive familjare, ku ju mund të merrni këto shërbime. E rëndësishme është ju të shkoni të kërkoni këto shërbime, sepse ipen edhe papagë. Për gjitha ta që... Gjithmonë shërbimet janë papagjes, për fëmi në institucione publike gjithkund janë shërbimet papagjes. Mirë po edhe për misjel prindi prej një vendit shumë të lartë në institucion shëndesor, edhe për ata, edhe për këtë pun nevojitet një buxhet. Kështu që njohim prind që kanë qenë me gjendje të ulët ekonomike që nuk kanë mund të përcjellin fëmijët ashtu si duhet. Mirë po si vullnet është normalisht që po. Jemi në minutat e fundit, doktoresh, kisha dash të gjitha ty në prindve, edhe aty në që po presin të bënë prind, po se do mas aty në që kanë momentalisht të fëmi prematur dhe janë në kujdesin e mjekve në kliniken tuaj, apo ku do qoftë, qa ju kështë thonë? Të kenë kujdes edhe ndaj fëmijëve të tyre, ti ushqejnë si rekomandohet nga mjekët, ti dëgjojnë mjekët, do më thënë, me rekomandimet e mjekëve të vazhdo njëtën, edhe pas si shkojnë në shtëpi edhe në klinikë. Nëse të ne, do më thënë, janë të ekspozuar ndaj infekcione më të mëdhaja, atëherë të na dëgjojnë që mos të vinë krejtë familja mi vizitu, mirë po të vjenë veç nana. Do më thënë, është, nëse bashkëpunoj me ne edhe ne me ata, edhe puna ka më nashku. Ku ma mirë. Edhe foshnja ka me mbjetu dhe ka me pasë ma pak pasuja. Edhe do të kursejmë foshnja nga ndo një infekcion i mundshëm që mund të abartim nga dashuria. E dim që kërkush shas një familjar nuk e merë me qëllim të dërgoj një infekcion, po nga dashuria e harrojnë pak atë onën shëndesore, kështu që është mirë në bajen i pak dashurin. Për atë arsye, po them, bashkëpunimi ka me sjellë dhe rezultat. Bashkëpunimi edhe mjek edhe pacient ka me sjellë rezultat. E rëndësishme është që në klinikën tuaj ka një staf profesional, ka kujdes të veçantë, ka njerëz të cilët këshillojnë edhe mirën shumë mirë me prindrit edhe në anën psikologjike. Madje ka shumë raste të cilat kemi përcjell dhe kanë qenë çdo herë të kënaqur me gjithë shërbimet, sepse janë pjesë ndihshme kur lindin fëmijët para kohë. Shumë ndihshme, më e ndihshme edhe koha pas lindjes është një kohë shumë e ndihshme për nanën, çrregullimet hormonale, po mandje edhe kur nuk e lind një foshnjë të shëndosh, atëherë kemi mjaftushëm peripeci me atë nën edhe me fëmi normalisht, përveç që lindin para kohë nga njëherë lindin edhe me problemet të ndryshme si traktit gastrointestinal, respirator, nga njëherë ato detektohen pak ma me vones, se ne përqëndrojme të prematuritet, të mandi i zbulojme me vones, dhe me thënë, janë disa probleme që na vështirësojnë rrugën, po normalisht që ne mundohemi të abim më të mire. Janë disa për këtyre anomalive që edhe shërohen e intervenohen, tutje ka disa anomali që janë ndoshta që të përcjellin. Edhe ato që nuk shërohen të një bashkëpunon dhe me thënë klinika me spitalet të huja dhe i dërgojmë atje.
Po. Doktore Shemreta, faleminderit shumë që ishe sot me neve. Faleminderit juve për ftesën. Patëm shumë kënaqësi t'ju kishim dhe të mësojmë edhe më shumë për prematurët e sidomos praninë e Covidit në këtë klinikë, sepse është pak stres për gratë shtatë zona momentalisht. Dhe... është shumë stres edhe për gratë, edhe për mjekët, edhe është një sëmundje që hala nuk është shumë mirë e njohur edhe po na ndryshon moment pas momenti, kështu që është si sfidë mjaft e madhe edhe për neve. Mjekve edhe për foshnjet, me gjithë se dhe foshnjet nuk të regon, veç me shejat e tona, po. Si i dimne. Po, faleminderit shumë, më shpesoj të mos keni asë një foshnje të lindur me COVID-19 dhe të shkojnë në zhvillimi i foshnjeve prematur, se cilës prej tyne mirë dhe dalin shëndoshe mirë nga klinika. Edhe në shpesoj njëjtë. Faleminderit shumë. Ishim së bashku me neonatologën, doktoresha Emirjeta Bajrami, me cilën kemi folur për fëmijet prematur, apo fëmijet e lindur para kohë, dhe pa tjetër me që po jetojmë në COVID-19, nuk kemi mundur të ikim edhe rezikun nga infekcioni me COVID-19, e mësuam që fatmirësisht nuk ka foshnje që kanë lind me COVID-19 që janë trajtuar në klinikën e neonatologjisë, kjo është një lajmë i mirë, kështu që vazhdoni të keni shtatzani të shëndetshme, vazhdoni të mbani distancën, vazhdoni të keni kujdes COVID-19, po vazhdoni të jetë pjesë pandashme juna, kështu që unë shpresoj që gjithë ju gratë shtatë zonat keni shtatzani të leta dhe fëmijë të shëndosh. Ne po vazhdojmë rubrikat tona tjera dhe me mysafir tjerë. Jemi rikthyer prapë në studio pas bisedës që kemi pasur bashkë me doktoreshën Emirjeta Bajrami, me cilën kemi folur për fëmijët prematur dhe mundësitë e infektimit me COVID-19 dhe trajtimit tek ta fëmijë. Ndërkohë po vazhdojmë me një temë tjetër shëndetësore. Janari njihet ndryshe edhe si muaj i ndërgjegjësimit të kancerit të qafës së mitrës dhe është gazetari Shëndrit Lumja, i cili përkujdeset çdo herë të sjellë studimet e fundit rreth temave që flasim. Mirëseri dhe Shëndrit. Mirë se gjetë asare dhe për më vjenë mirë shumë që je rikthy. Po, jom gësu se ndryshe familia jonë primon kërë jetë i këtë. Unë e jom kënaqë shumë që e unë po emisioni familia jonë prej shpisë, një super realizim, kështë që komus mu pak ma shpesh. Po, ju më jemës. Ok, si që përmenda dhe ti do të flasim për muajnë e ndërgjecimit mbi kancerin e qafës e mitrës. Realisht është një prej kancerve më të vështirë, le themi kështu, për atë se cilësohet i katërti për nga rrezikshmëria, sidomos kur flasim për kancerit, është lloji i dytë pas kancerit të gjirit tek femrat më i përhapuri dhe më sfiduesi, por le themi që fatmirësisht kura është dhe varet nëse pacientët apo personat të cilët dyshojnë që mundën me u ballafaqu me këtë sëmundje ta kapin sa më herët në fazat në stadet të hershme të zhvillimit të sëmundjes. Por, me qënë se ne po flasim për kërkimet e fundit, atëherë pse është bo, muaj i ndërgjegjësimit në janar, është se gjatë viteve të fundit, sidomos në fillimet të muajve të vitit, pra në janar dhe në shkurt gjithmonë, kanë qenë raste të diagnostikuara me kancerin e qafës së mitrës, për atë edhe me qenë se ka pas shumë raste të cilat janë diagnostiku, kjo është edhe historia se pse fillim viti fillon me muajin e ndërgjecimit mbi kancerin e qafës së mitrës. Për ndryshe, shenja apo simboli përmban ngjyrën e bardhë dhe të gjelbër të kombinuar bashkë, të cilat ne kemi shpërndarë edhe në portalin tonë me informata të bollshme për publikun që realisht duhet t'i lexojnë dhe janë shumë të vyeshme për t'i lexuar. Por çka është më rëndësi është se në vitin 2020, meqense statistikat e vitit 2021 ende nuk janë të gatshme për shkak të punës pandemike, në vitin 2020 janë diagnostikuar rreth mbi 600.000 raste me kancer të qafës së mitrës, ku fatkeqësisht mbi 350.000 gra kanë humbur jetën, që është shumë shqetësuese dhe probabiliteti apo prognoza e kësaj sëmundje po vazhdon të rritet për fatalitet. Por faqe po ndryhë, por nëse jemi të kujdesshme dhe bëjmë pap test të paktën çdo 6 muaj dhe jemi të kujdesshme ndaj shëndetit, mund të parandalohet ose të rëndësishme kjo. Gjendet më herët. Pa dyshim që pap testi është një prej mënyrave shumë kryesore për ta zënë në stadet të hershme të zhvillimit, por çfarë ka bërë Agjencia Internacionale Kërkimore e Kancerit në bashkëpunim me Organizatën Botërore të Shëndetësisë,
janë duke të ndëtuar që këtë sëmundje ta, jo vetëm ta ngadalsojnë, për ta zhdukin fare si sëmundje. E si dupo synojnë që ta bëjnë atë, janë për mes një formule 90-70-90. E qka janë këto? 90 që a e parë nënkupton vaksinimin, kundër virusit të cilin e shkakton kancerin e qafës e mitrës, që është virusi papilloma virus, HPV, si që njëhet edhe në gjuhën mjekësore. Pra vaksinimi diri në moshën 15 vjeçare të vajzave, pra prej 0 diri në 15 vjeç, të jenë të vaksinuar me vaksinën kundër këtij virusi. 70-a e dytë nënkupton me fazën e screeningut, që gratë deri në moshën e 35 vjeçare të vijojnë me kontrola rutinore, si dhe padyshim që pap testet janë këto që i përmendëm më herët, që janë pas 7 zanive, sidomos pas 7 zanive, dhe faza e deri në moshën 35 do të jenë kontrola rutinore të përhershme të paktën çdo 6 muaj për gratë, ndërsa nga mosha 35 deri në moshën 45 vjeçare të paktën një herë në vit të bëhet pap testi në mënyrë që kjo të kapet si sëmundje. Ndërsa 90-a e fundit është faza e trajtimit, ku faza e trajtimit nënkupton stadet e hershme të kapjes. Nëse ne në këtë fazën e dytë, që ishte faza e kontrollave rutinore, realisht mundemi me izo një fillim të ndryshimeve qelizore kancerogene, trajtimi do tjetë 90% me sukses. Për atë arsye, po këshilohen këto dy fazat e më pashme, pro vaksinimi edhe pastaj fazat e screeningut. Nëse kjo, realisht këto përmbahen në këto formulë deri në vitin 2030, pra në këtë dekad, po synohet që kjo sëmundje prognozën apo incidencën e rasteve ta ulë në 4 për 100.000 njerëz, pra 4 në 100.000 të diagnostikuara, që do thotë shumë. Unë uroj shumë që kjo formulë të ketë sukses. Ka filluar të aplikohet në botë diku? Ka filluar që nga viti 2020, pra në momentin që fataliteti ishte shumë i madhë, pra më shumë se gjysma, rreth 600.000 ishin të diagnostikuar, 322.000 raste më saktësisht kanë përfunduar me fatalitet. Qysh nga muajt e parë të vitit 2020 ka filluar të funksionalizohet, por në çfarë mënyre, meqense edhe jemi në situatë pandemike, format të cilat janë munduar që të funksionalizojnë këtë formulë kanë qenë përmes fushatave dhe muajve ndërgjithësues të llojeve të kancerit, fushatave, kampanjave, grafikave informuese të ndryshme që postohen përmes mediumeve, portaleve dhe kështu me radhë. Dhe po ashtu përmes qendrave mjekësore ku janë vendosur poster dhe këshilla se si duhet të mbajmë të pak të një kontrol rutinore bashkë. Kur jemi të këshillat edhe të posterat edhe të fushatat vedisuse, familia jonë çdo herë kujdeset që të bëjtë tila. Të gjithë ju të cilet jeni ledzues të portalit familia jonë, shëndriti bashkë me pjesën tjetër të stafit, janë kujdesur që të cilin disa banerat të cilet kanë këshilla të shumta. Unë nuk po e tregoj tash ka kamera, po ju mjafton të hyni te familja jone dhe i keni muajin e ndërgjegjësimit për kancerin e qafës së mitrës, ku ka shumë pyetje me shumë përgjigje të shkurta, të cilat ngrisin nivelin e vendësimit rreth kësaj sëmundje. Njëkohësisht ka edhe intervista të shumta dhe shkrimet shumta të cilat janë bërë rreth kancerit të qafës së mitrës, të cilën e kemi bërë si fushatë muajit janar së bashku me stafin e familja jone. Shëndrit, faleminderit shumë për këtë informacion. Ke edhe diçka? Jo, vetëm desha të shtoj që këto lloje të grafikave, janë pyetjet më të shpeshta rreth kancerit për qafën e mitrës, dhe do të vazhdojmë që të postojmë deri në fund të muajit janar, sepse edhe ne jemi bashkuar kësaj fushate kundrejt ndërgjegjësimit mbi kancerin e qafës së mitrës. Unë shpresoj që të gjitha zonjat, vajzat, gratë të cilat po na ndjekin të kenë si dhurat për veten e tyre një kontrol rutinore të ginekologu dhe të mos lën asnjë sëmundje të vijë në trupin e tyre, por të paktën të mundohen të parandalojnë ose nëse nuk mund të parandalojnë, të paktën të gjenë herët sëmundje të cilat mund të prekin organizmin e tyre. Kjo e bën më të lehtë edhe trajtimin edhe shërimin më të shpejt. Faleminderit shumë, Shëndrit. Faleminderit ty, Sara. Ne do të vazhdojmë me rubrikat tona tjera, ju vazhdojmë me qëndru me familja jonë. E
Em ishte emisionit Familia Jon, pas bisedet që kemi pasur me doktoreshën Emirjeta dhe pas studimeve së bashku me gazetarin ton Shëndrit Lumi, është koha për rubriken ton të regull të cilat i përkrajmë gratë në biznes. Shumë gratë të cilat sa po kanë filluar bizneset e tyre dhe ka nevoj për përkraje sidomos mediale që bizneset tyre tjetë më njohë në treg dhe të rritet sa më shpet puna e tyre kreative. Sot e kemi një restoran që do të prezent tojmë, se bashku me zonjën Edita, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta Saronda, faleminderit për ftesën. Kam shumë kënaqësi t'ju kem në studio, sidomos unë sa herë vite kjo rubrika të përkrojmë gratë në biznes, shkrihna se shumë kom qef dhe gëzona shumë kur shoh gra me kaq funksion të lartë dhe entuziazëm me optimizëm të madh për mjari qëllimeve drejta. Kjo është biznesi jot, është fjala për një restoran. Tregona pak më shumë. Restoran Mama Sud, tash po sa është hapur, domethënë që 2 muaj kemi startu. Në lagjën Qendresa është Mama Sud në Shqip i vjen nona e lagjës. Do me thonë që e kemi pas që na vetë banojmë në atë lagjë dhe e lagjës ka pas një asnjë restoran ku të shkojnë lagja të arktohen, të ushqen dhe të pinë nga një kafe. Edhe po mendoj që biznesi veç ka startu me një sukses shumë të madh se lagja Qendresa i ka rreth 1200 shtëpia. Do me thonë që janë shumë të kënaqur dhe vinë edhe gjithë rajoni veç ja kanë fillu marë, dhe me thonë. Qa ushqime ka, mama? Ushqime kemi tradicionale, pastaj kemi furën që kemi marë direkt nga Italia, që furat pizzat pjeken me dru, dhe mama Sud e ka dhe pasiqerin ton, që ofron 7 lloje të ëmbëlsirave. Një prej tyre kemi në po. Që me nxis po presin, Sofi, krejt këto afer për me provu këtë ëmbëlsir. Keni disa lloje të ëmbëlsirave? Po, kemi dhe 7 lloje, për momentin tash e kemi, shtin treg edhe një torte të re me kikirika të pjekur, që i pjekin vetë pasiqere, që s'kanë të bëjmë ndyr, a e torte përgadite do me thonë me vaj të përimeve. Do me thonë, të gjitha këto ëmbëlsira të kene aty që gatuan? Po, të gjithë se kemi pasiqerin tonë, këndin e ëmbëlsirave, do me thonë që s'ka të përzihet as me pizzeri, as me restorant, është i veçantë. E përmende ushqime tradicionale, është vetëm mëngjezit janë tradicionale? Apo jo, kemi disa lloje tavave, do me thonë tava që i shuizojmë edhe në atë furën që i pjekin pizza, do me thonë tava që i pjekin me dru, furt pizzave, kemi edhe disa lloje tjera, kemi bifteka, ramsteka, shumë lloje tjera të ushqimeve. Veç kryesisht jemi mundu me ushqime tradicionale. E mëngjesit si janë? Mëngjesit janë të ndryshme, ka omleta, kemi disa mëngjesa mamas që i bojmë me petë, që i pjekin edhe ato petë në furën e pizzës, që i shfrytëzojmë për shumë sende, se kemi marrë direkt nga Italia, ka vlerë shumë të madhe, e kështu. Edita, pse të erdhi dia me hap një restoran? Dia me erdhi me hap një restoran se me përkraj normal burit, ëndra ime u bo realitet, se gjithë mund ka për gjithë gastronomia. Po me ko, ëndra u bo realitet. Urit e më fëmit, erdhi koha diçka me bo për veti. Kjo është biznesi ytë i parë i të cilin e ke planifiku gjatë? Po, biznesi im i parë është. Po, biznesi im i parë. A është kjo pikrisht ashtu si që ke dash, a kanë arrit me të kuptu, të them edhe arkitekti dhe stafin cilin e ke marë, a është ideja jote që është përkthyn në staf? Po, po, edhe do me thonë kemi startu me një shumë pozitivitet, do me thonë një restoran mu ha për 2 muaj dhe mu menagju nga një femë, plus nga një nënë, 3 fëmijëve nuk është shumë e lehtë, po ne atë e menagjojmë, do me thonë edhe burim dimanë shumë, pas ta i kom edhe 13 punëtorë, që jemi do me thonë 14-15 që udhëheqim, është një sukses shumë i madh. Stafin, kom pas fat me staf, se stafin e kam të mrekullueshëm. Po, ndërkohë, unë edhe kam qenë në restorante dhe kam provu disa prej ushqimeve, pikrisht ka qenë edhe kjo arsye kur kam pa që udhëhecja e restoranit është një grua, me njëherë kam pas shumë dëshirë me të ftu në emision që me fol, është një motiv kur shohim gratë që realizojnë ëndrat e tyra. Sa ka qenë e vështirë, e di që ka herë ke mendu? Ka qenë shumë e vështirë, po ëndra u bë realitet, edhe tash nuk është shumë e lehtë, se me përkra, me menaxhu një restoran nuk është shumë e lehtë, se do me thonë e din krejt që gastronomia nuk është e lehtë me menaxhu. Do me thonë, unë mendoj që është ndër bizneset më të ndihshme. Tu nis prej ushqimit, prej stafit, prej pritjes, ki klienta që dalin shumë të kënaqëm, ki mbi gjitha s'dalin dhe jo të kënaqëm, të kritikojnë.
Po duhet të gjesh zgjidhje për gjithë. Po, kryesisht shumë mirë është. A je aty non-stop? Po, non-stop, jam non-stop. Je do me thonë prezente dhe je ofër klientëve, pavarësisht që je edhe ofër stafit, pa tjetër. Është një plus shumë i madhë se unë vetë banoj në atë lagje, edhe është shumë i që kom shumë ofër, kështu që munduem çdo moment me qenë aty. Nga pritshme... Se gastronomia e dom pronorin. Unë fakt sa arë ka martë kam patë, nuk e dija ka qenë rastësi për mua, jo, po jo, kjo për një me... Mundohem, do me thonë 100% të kohës me qenë atë. Po, nga pritshmëri që ke pas për realizime në andrës tone, që atë ka dalë diçka prej asaj që t'ka dalë ma fështirë, që se ke pritë, që su kona të e se lenë që shë se do me thonë koncepti që shka qenë fillim, nuk ka qenë koncepti bashkë mu bo kështu restorani si braseri, pasiqeri, pizzeri, ka qenë ku më bo një koncept shumë ai thjesht, sa me pacu në një biznes për veti, më marrë me diçka, po zdi, u bo ashtu. Shumë shpejt u bo edhe dimenzionet tjera. Do me thonë, kemi mendu që e bojmë bashkë kështu, po ja dole. Gra që përna shojnë edhe që janë duke e mendu diçka të tjilë, qka është të rëndësishme për me realizu andrën e vetë njeri ju? Qka u konë primare për ty? Ku është ajo sfida që duesh me këmgull shumë për me arritë? Me këmgull sfida normal që me përkrojt burit dhe familje, pa se pa përkrojt mund është kur gjo me bo, ndra u bu realitet, po edhe me insistu, mos më dërzu. Po ma shumë ka qenë edhe iniciativa e burit, që erdh koha me punu, do me thonë, se bolë në shpe. Kështu që të gjithë gratë i kisha lu që dhe të punojnë, dhe të bojnë diçka për veti, se ja vlenë. Mu për veti mu ka ndryshu jeta prej momenti që ja kom fillu me punu. Pa tjetër. Se ki me njerës ndryshem pun, ki me shoqëri, ki me gjithë këndë. Adhe dhe ja vlenë, je tjetër njerë, po. Ki dinamizëm që... Kështu që e ki jetën e programume. Po. Në çdo të shtunë, kur thirim gratë cilat kanë biznese të tyre, se cila është më e mire, më e bukur, më kreative se tjetra dhe plot jetë dhe zakonisht sahar përfundon rubrika e grave në biznes, ka shumë gra që na shkruajnë e si mund ta bëjmë këtë. Unë gëzona shumë që edhe ju, edhe unë, edhe gjitha gratë që punojnë janë motiv për ato gra që momentalisht janë duke e mendu një ide të tillë. Je shku, po dalim pak te pjesa ekonomike, sepse edhe kjo shumë e vështirë, a je shku në qmimore të tregut, a ke mendu diçka? A din që Saranda, na jemi shku me një mesatare, jemi mundu me shku me një mesatare, si të ditë krejt njerës që është të ndollë me tregun ton, po nuk o që njerës, po, që nuk o që po ankohen qatë shumë, se do me thonë pi kvalitetit normal që ofron restorani, se na produktat e pizzave, do me thonë i marim direkt pi Italisë që vinë Shqipni, na shkojmë i marim shdo dyte njavë. Mandena me misha, me këto jemi mundu krejt fresta, mi mbaj që i marim zdo trejten, dhe të produktet e mbëlsirave, që i bojmë torte të amën të shpis, me krema, zime, që kanë kosto më të madhe. Shto? Më që është pasi që rja në vete, kjo funksionon edhe me porosi? Po, po, do me thonë, na pasi që rinë me restorane, kemi a bashkë që 2 muj, po do me thonë, prej festës viti 3, ka kërkes shumë të madhe. Do mund të porosi po, të mbëlsirë. Po. A mund nga të regosh lojet të mbëlsirave, 7 ishën, 8 sa ishën? Kemi shëqërpare, kemi cheesecake, do me thonë cheesecake, një cheesecake e boj me portokal fresh, një cheesecake e boj me vishnje, torte me ora, torte mamas, tash në tregë kemi ishti edhe një torte me kikirika të pjekum, që i pjekim vetë dhe që është me vajtë perimeve. Kemi torte me mol, karot kek. Ma shumë kokën. Po. E kjo cila është? Kjo është tortja me ora. Kjo është tortja me ora, me cilin ora. E ke pru për neve. Ndërkohë, për gjitha ata që dëshirojnë të organizojnë do një ditë lindje ose diçka hamur. Po, po, do me thonë, para festave të viti 3, do me thonë, mujnë dhjetor kemi punu shumë organizime, me qese që shka qenë fillim, kemi pas shumë organizime, ja ka vlejt, ju ka pëlqy njerëz dhe ju ndalë të knoqëm. Sa ka kapacitet për organizime? Do me thonë, mbranda restorani ka kapacitet rreth 58 ulse. Edhe jashtë e kemi një pjesë, do me thonë, tash veç pranvere, me tutje mundem edhe jashtë, do me thonë, kam shëtë dhjo dhe pjesa jashtë. Po, keni terasen. Po, kemi terasen. Po, përveç organizimeve mund të vinë për mëngjeze për dreka, po, për mëngjeze, dorka. Po, mëngjeze, dreka, dorka, se është lagje shumë e madhe, dhe më thonë, po. Që na e kemi mendu mas pari për lagjen që ndresa, po. Se kemi pas që nuk ka pas kur gjo diçka të tilë si na që kemi bo, po. Ka shpia shumë, ka rreth 1200 shpia, jo, në është lagja dita a ditës veç të u zhvillu, do me thonë ne veç 30%, mui me thonë që kanë arë njerëz me na vizitu edhe me këtë sukses që kemi arritë për 2 muj, do me thonë që do ditë vinë klienta 3, dalin të knaqëm, vim prap.
Ok, edhe për ata të cilët dëshirojnë të frekuentojnë edhe të provojnë ushqimet e juaja, po nuk kanë mundësi të vinë krejt familja, a mund të vim të marim porosin dhe të dërgojmë në shtëpi? Po, e kemi bo edhe ashtu, do me thonë, ne e mundem, veç jemi të funksionu në atë mënyrë që vinë ushqimet mi marë, i porosisim telefon edhe vinë i marin, po me deliver e kemi mendu dhe jemi të e bo ashtu të veç për lagjen që ndresa, shkaku që ka qenë, që une e kom vendosë kështu se ti atë ushqim kur ja dërgon dikuj jashtë lagjes ftofet, mandej u vlera ushqimit, nuk jon jashtë kënaqur. Për çat arsye, po pesho që një javë dy ja kanë filluar edhe lagje tjera, domethën Marigona 2, lagja Qershia, lagja Anis që kanë pas kërkesë, na pi ofrojmë. Po, ju kërkesat i plotësoni. Po, kërkesat i plotësojmë. Do thon veç shkaku ka qenë që ftofja ato se komunikacioni këto, atë një vlera, ushqimit. Për fund, krejt, mama sut, ndodhe në lagjën qëndresa, ose me mirë të themi për krejt ata që nuk e kanë shumë qartë, mrapa granësorës shumë me njëherë mund të shikoni mama sut. Oshtë afer dhe meridiani. Oshtë një biznes që dheqet nga një femën, edhe që përveç që ka finesat një femën, oshtë edhe një vend shumë bukur, i mirë e dekoruar, qofë nga ana arkitektonike, apo edhe nga menaxhimi dhe shërbimet e stafit. Unë shpresoj dhe uroj që të kesh shumë sukses në biznesin tonë. Femën, dëshiroj të shoh femnat shumë lartë edhe të shoh gjithmonë të suksesshme në bizneset e tyre. Faleminderit për ftesën. Këtë mbëlsirën do ta ham. Për ju është. Jo për neve. Komplet stafin. Ti u tuçi pe mërt pe presa jemi në xhenim. Pak shaka, kjo është një prej mbëlsirave që mund ta gjeni në Mama's Hut, po e lëm kështu. Ndërkohë që ne do të shkojmë me një jingle të shkurt për të vazhduar pasaj me rubrikat tona. Unë i fryna qirat, shrijemi në rubrika tjera. E promit që jemi rikthyer në rubrikën më të lezeshme për ju, është rubrika magjikët, e unë sot për ju kam tëftuar një këngëtare të vogël, e cila është Vanessa Sadiko. Përshëndetje Vanessa. Përshëndetje, së pare faleminderit shumë për ftesën. O, faleminderit ty që ke gjetë kohën edhe marrë në studion e emisionit Familja Jonë. Unë të prezentova si këngëtare. Apo na tregon pak se qysh ke fillu me këndu muzikë? Unë në muzikë kam filluar të këndoj që një vjetë. Po? Por pasion e kam pasur gjithmonë qafë, si pasion. Si pasion. A ke marrë pjesë, sa këngë ke bërë deri tash? Një vetëm. Vetëm një këngë, si quhet? Kënga ime quhet Shumërime për ty. Shumërime për ty, edhe ne po besojmë që ti kemi marrë pjesë me një festival. A ke marrë pjesë në festivale apo ende po pret për me konkuru? Po, në një festival kam marrë pjesë, në festivalin Amol, ku mora vendin performancë më të mirë. Urime, vetëm me këngën e parë dhe ka arrit me marrë një çmim, atë ne po presim një të ardhme shumë sukseshme për ty. Vanessa, na tregon pak kur shkove për herën e parë në studio për me bu muzikën, këngën që t'ka pëlqy, a po të emocione, që shke ndjenja? Po të emocione dhe po të pak frekë, se nuk e disha, ka qenë hera parë për mu. Hera parë për ty. Tekstin e këngës Shumërime për ty, pra është një këngë për urime të ditëlindjes, po besoj? Po. Okej, e ja ke kushtu shëshërisë, miqve, kujt? Unë ja kam kushtuar të gjithve, ndo një fëmijë që e ka ditëlindjen, mundet me ndëgju nëse i pëlqen. Po, këngët e tua munden me i gjithë edhe në YouTube. Po besoj, Vanessa Sadiko, Shumërime për ty. E po besoj që të gjitha ta që përna ndjekin, kanë më hi edhe me kliku këngën e Vanessës edhe me shpërnda atë. A përna të këndon pak? Po. Hajde. Sa gëzën që kanë ditë lindjen po festoj, qoqëria i me festën sot mas bukuroj, feste bukur sot. Plot me shoqëri, fustoni i ditë lindje sa bukur më ri. Bravo, Vanessa, shumë një zë, shumë fantastike dhe une përroj që kime nasjel edhe kënë këtëria, edhe për shokët e tu, kime qenë një motiv shumë i mirë për me vazhdu në të ardhmen me artë dhe qëfar doloj talenti që kam për të vazhdu edhe me ndje kondrat e tyre. Vanessa, ti e edhe në shkollë, apo na tregon në cilën shkollje, në cilën klasë? Unë mësoj në shkollën Gjonë Sëriqe dhe jam në klasën e 3-8.
Ai përshëndesin mësuesën? Po. Hajde përshëndete. Përshëndetje mësuesa. Si quhet mësuesja? Laura Spahia. Ok, përshëndesim edhe ne mësuesën, e përbësoj që ka bërë një punë të shkëlqyer me nxënësit e saj. Andaj, Vanessa, cila lëndë e shkollës ty të pëlqen më shumë ti? Matematika. Matematika? Po. Pra, krejt jashtë muzikës ty të pëlqen matematika. Çka të pëlqen më shumë të matematika? Të matematika më pëlqejnë të gjitha, mbledhje, zbritje, gjërat e reja që mësojmë në shkollë e tjerë. Po, e në të ardhmen ti a synon me qenë matematicien të efort, apo të mirësh me ndonjë degë rreth matematikës, apo të vazhdosh me artin si këngëtare? Unë do të vazhdoj dhe me muzikë, po më pëlqen të jam edhe dentiste. Ok, kalim në shëndetësi. Do më thënë një multidimensionale, Vanessa, në shëndetësi të pëlqen me qenë stomatologe, apo? Po. Nga kjo dëshirë, Vanessa? Sepse kam qef të imoj dhëmbët e postërt, dhe më pëlqen puna që bëjnë dentistët. Bravo, Vanessa, ne të urojmë me arritë edhe ondrin për me qenë një stomatologe e mirë. Ka nga shumërim, tash po kalojmë prapë të muzika, se të kemi thirë edhe në cilësinë e këngëtares, tash po flasim atje për detajisht për muzikën. Ka nga e dytë, kur ki me realizu, apo me ndonë me realizu një këngë të dytë? Po besoj që ka me pasë dhe këngë tjera. Edhe kime marrë pjesë në festivalet të ndryshme. Po. Vanessa në gjeni edhe në Instagram, është Vanessa Sadiku Official, që unë po ja të regoj. Realisht, Agnesa ka rreth 24.5 mijë followersa. Wow, Agnesa, një numër shumë i madh që po të ndjekin, apo jo? Okej, po fokusohet kamera që unë përbësoj edhe shikust të cilët janë tukë në ndjek, me ta bo follow edhe me t'i pëlqy krejt fotografit. A të pëlqen t'i më marrë, apo ta menagjan mami Instagramin? Më pëlqen më marrë, po edhe mami dhe t'i gjemë më menagjojnë Instagramin. Ok, shumë mirë. A kime në ma bu follow se? Po. Ok, në lejo, mirë. Tash, risit e reja të muzikës, ne kemi pasë dhe kolektu të ndryshëm, ka qenë nga Ferizoj pashtu dhe Ensari, Ensar Baca. A pritët ndo njerë në të ardhën me pasë ti një duet me shokët të tu, ose shoqët? Po. Ok, me Ensarin? Nuk e di. E që nëse jeni edhe të ndjekur bashkë në Instagram, unë përbesoj që kjo ka me qenë një vetëm njësëm për ty, për me fillu edhe andrën të anë si këngëtare. Tash përflasim pak edhe për emrat e këngëtarve të rritë, nga kush inspirosh, cila këngëtare ty të pëlqen? Mua më pëlqen Melinda dhe Fefe. Edhe Fifi? Po. Ok, a mundesh me na këndu këngën e fundit të Fifit? Po. Hajde. Djelin e kom hu me ta dhe vetëm, fjallet s'mi pranon mua s'kjo letër, mos meni moftof nga jasht, mos meni moftof nga jasht. Wow, na këtë pjesë me njëherë du t'ja dërgojmë edhe Fifit edhe mesajnë që do na këthen, ne du t'a përkthejmë edhe në portalin tonë të cilën du t'a publikojmë si copës e kësaj kënge. Një zë shumë i mrekullueshëm, Vanessa, unuroj që ti të rritesh me këtë pasion që ke edhe të arrish majët e suksesit. Falënderit. Unë falënderoj shumë ty që ti ke gjetë kohën për marrë në studion e familja jonë. Ishte knasi të isha pjesë e emisionit tuaj. Knasi jam betit e jona, Vanessa, falënderit shumë. Ndërkohë, ne vazhdojmë me rubrika tona të rregullta. Të dashur miqtë e emisionit Familja Jonë, faleminderit shumë që keni qëndruar gjatë gjithë kohës me emisionin Familja Jonë. Unë shpresoj që gjitha temat dhe rubrikat e mysafirëve tanë kanë dhënë shumë përgjigje në pyetjet tuaja, në dilemat e shumta, në sëmundjet të cilat ju shpesh na shkruani ti drejton. Faleminderit që edhe këtë të shtunë jeni bashkë me neve. Ne do takohemi patjetër nesër në orën 17 me emisionin Familja Jonë në familjen e kujt jemi, do ta shohim nesër. E për fund, pa tjetër duhet të i falenderojmë edhe njerë të gjithë ata të që e mbështesin e emisionin Familja Jonë. Është fabrika e mobiljeve Graniti për këtë studio të mrekullueshme, është bukatonës Natura Terapi si dhe qumshtoria Vita.
Dhe për fund, para se të ndohemi, duat dhe një mesaj shumë të shkurt. Unë jëmë këthyër pas 2 javëve, përshem karantin me COVID-19 e prekur, apo e infektuar për herën e tretë, e vaksinuar 2 herë, por për shkak të natyrës e punës, me siguri kom qëndruar me dikën dhe jëmë infektuar nga pa kujdesia ime. Çka duhet keni shumë kujdes është kur mesazhet automatik nga Ministria e Shëndetësisë që ju vijnë të vaksinoni, duhet konsultoheni patjetër me mjekun tuaj dhe të shikoni antitrupa. Të merrni vaksinën kur ju organizmi juaj është i gatshëm ta marrë atë vaksinë dhe duat i falenderoj publikisht. Është instituti i cili është kujdesur 2 ose 3 herë brenda kohës së karantinës na telefonoi të na pyes për shëndetin ton dhe emergjencat, të cilët po ashtu kanë qenë shumë të kujdesshëm dhe kanë pyetur për shëndetin ton. Vaksinohuni, por kujdes, vaksinohuni kur organizmi juaj është i gatshëm për atë vaksin. Konsultohuni patjetër me mjekun tuaj familjar, shikoni antitrupat, andaj në fund të me këshillën e mjekut merrni edhe vaksinën, por patjetër vaksinohuni sepse shumë lehtë kemi përballuar edhe këtë herë infektimin me COVID-19. Mirëmbetje, po ashi shëndet.